Zedje. Më kom le mikro biciklë, s'ta më një i pa mikro. Mal, a i gronë bashk? A më nësh mikro, apo provon? Jo, ma së smoj. Qysh e ki jam? Florie. A qysh? Florie. Florie, prej cilit vend Kosovës? Prej Lapjong. Lapjong? Ka, qëfar Lapjong? Qka po bënë sënë Prishtin? Kom dalë më shëtit. Që dalë më shëtit, qa kisha aty në kese? Wow, zot, ata ja vi kuponi fiskal qëre. Ajta ma vesh kuponi. Zeka. Ma vesh kuponi. Një rreth fustanit. Mi? Rreth për fustan. Rreth për fustan, kush po martohet? Hajde dhe dhe ti li, mës ja... Hajde se s'ka li dhe ka... Një motër e jem, ja... Një motër e jotja, hajde për hajde. E që, për mi hapo dhurat një motërës, hajde këto, e ki mundësin me fitu që të blender të amon për motërën. Hajde. Edhe e ki një loj që kemi me po bashk, edhe loja titullohet makaroni. Makaroni. Po, edhe me onë saj loje, qka kemi me bote, tash kemi me vendosë këtë gjamin, kemi vendosë në bicikletë. Ta shonë e këtë të tragoj, ka dalë, ka dalë. Le rrethin e fustanit. Sa e bleve rrethin e fustanit? Jo, aja, man, edhe ti. Sa po kërështë? Pa pare, se fustanin e bleva është rrejtë, se rrethin pa pare. E rrethin të dhe pa pare, të falë. Normal. Aprau këto, aprau këto. Kështo, kemi me apo kështo. Kjo është loja, e cila titullohet makaroni, ku i kemi 2, 4, 6 makarona, të vendosën në këtë pozitën këto. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Këto janë shpagetat. Qka dush me bëti? Dush me marrë shpagetën, me vendosë në goj, edhe me shpaget dush me i vendosë 6 makaronat, me rëndë. Një shpagetat? Po, një shpaget, do të thëtë, këtë shpagetën e vendosë në goj, urna, edhe më nuash me i marë gjatë. Edhe i ki një minut kohë, prit dhe shpak, se lëshojmë kohën, edhe kur thamë në 1, 2, 3 gati, ti fillon. A jena gati? Dhe shpak? 1, 2, 3, fillon. Ka dalë, ma ka dalë, që ki kohë. Ajde. Shkoj i pari. Qo në ajde asë? Bravo. Ajde. Ajde, ka dalë dalje, ka dalë dalje. Që ku ka? Gjit ma pësht. Ja shka në qasin. Qashtë e me provu botë, që ki me provu, sash? Ja, batë, qashtë ki me provu? Batë, që tashtë ki me provu ti? Ajde, ajde. Nalju. Ajde, shkojmë, koncentrojmë. Edhe 5 sekunda, një ka shku, edhe 1, 2, stop, ka përkundu. Shumë lojë është.